Uniformat blu të Durrësit në një ceremoni të veçantë kanë festuar sot 102 vjetorin e themelimit të Policisë së Shtetit. Për shefin e komisariatit të Durrësit Ervin Asrama, 102 vjetori e gjen Policinë e Shtetit në të njëjtat struktura dhe standarde të luftës kundër krimit si dhe ato të vendeve të zhvilluara europiane. Policia e Shtetit ka në funksion të njëjtat struktura të luftës kundër krimit si ato të vendeve të tjera të zhvilluara. Zbaton të njëjtat standarde, aplikon të njëjtat metoda dhe teknika të hetimit, duke u bërë një partner i besueshëm për homologët në rajon dhe më gjerë. Ditë si kjo e sotmja, do të përbëni rastin më të mirë për të falenduar çdo punonjës policie të shtetit për kontributin e paçmuar të dhënë në këtë tranzicion, ku të gjithë jemi të vetëdijshëm se nuk ka qenë as pak i lehtë. Le të përbëj ky edhe një motiv të fortë për brezat e rinj që i ushtohen radhëve të policisë së shtetit, të cilët e gjejnë këtë organizatë në një formë shumë më të konsoliduar, falë kontributit të kolegëve të tyre. Ndërkohë në fjalën e tij, prefekti i qarkut të Durrësit Roland Xhelilaj u shpre. Duke dhënë të mesazhin shumë të fuqishëm të bashkëtesës të feve të ndryshme në vendin tonë në mënyrën më të mirë të mundshme, rrit në të njëjtën kohë dhe përgjegjësinë tuaj për të kryer sa më mirë detyrat. Në atë që jo vetëm të realizojmë detyrat tona që kemi për mbrojtjen e rendit dhe sigurisë në qark, por në të njëjtën kohë të jeni të vëmendshëm për gjitha fenomenet negative të cilat sjellin veprime si ato që ndodhen në Paris ose i japin shenjat të gjallërimit të terrorizmit dhe terroristëve të cilët nuk duhet gjejmë vend tek ne dhe duhet luftohen me gjitha forcat. Unë kam bindjen që puna e bërë të ju, nga ju, në drejtimin e gjithë kuadrëve të drejtorisë policisë qarku të Durrësit, për vitin në vazhdim do të jetë akoma më e mirë dhe rezultatet do të jenë akoma më të larta. Krijimi i policisë së shtetit lidhet me shpalljen e pavarësisë dhe krijimin e shtetit shqiptar, kur më 13 janar të vitit 1913, qeveria e përkohshme e Vlorës mori vendimin për krijimin e forcave të rendit.